Ka pasur një deklaratë të zotit Rama, i cili ka theksuar se brenda mandatit të tij 4 vjeçar do të ndryshojë kushtetutën. Çfarë do të thotë kjo? Shiko, pas kësaj lëvizje të madhe, çdo lider duhet nxjerrë një mësim. E para, drejtësia duhet të vazhdojë. Rama ka bërë një deklaratë, përgjegjësia është personale. Ta është deklarata e Ramës kjo. Që do të thotë, nëse Rama shkon drejt presidencës, ka të drejtën e faljes së vetes. Ore, a e fali Joe Biden veten edhe familjarët e tij? I fali apo jo? Donald Trump nesër në fund të mandatit bën një dekret presidencial ku i fal të gjithë familjarët e tij. Megjithëse deri në këtë moment unë di që nuk ka familjar të Donald Trump në për gjykatat amerikane. A mund të ndodhë? Po. Nga dhëndri, nga vajza, nga të gjithë. Pse? Kjo është një luftë midis të majtës dhe të djathtës. E majta ka qejf të fus njerëz në burg. A është kështu? A u bë pishman Edi Rama që ka burgosur njerëz apo jo? A burgosim, më këtu kemi thënë, 44.000 njerëz. A i ka burgos apo jo? Të lutem. Ma jep një përgjigje. Po. I ka burgos pra. Tani thot, kam bërë gabim. Ja pra, që vjen një moment që konservatorizmi, aristokracia, fiton mbi revolucionin. Nuk është revolucion kjo e Donald Trump, është aristokraci. Hajde thot si ta bëjmë botën pa luftë. Dhe unë jam njeriu i paqes. Tani do s'do 10 qetësime luftrash, konfliktesh. Edhe ti ja jep çmimin Nobel dikujt pa lidhje. Si e jep ti çmimin Nobel pa lidhje? Është pyetja. Si e jep çmimin Nobel pa lidhje? Detyrohet bartësja e çmimit Nobel t'ja adresojë çmimin për paqe Donald Trumpit. E mori Maduro na e pe, e mori diktatorën. Hajde këtu. Ku i sjell drogë ti këtu? Kë vret ti? Fëmijët e Amerikës. Ka aludime nga e majta që Donald Trump i bën këto se nuk do ta ketë mandatin deri në fund. Nuk ka ndodhur të hiqet mandati dikujt, përveç se Nixonit në 50 vite më parë. Një rast është. Çfarë mund të bëjë ai me strukturën e posaçme SPAK BKH? Ju e dini që unë kam thënë që SPAK-un e mbështes nga 51 deri 77%. Po pse? E kam thënë këtë. Nuk mund të jesh 100% kështu ose ashtu. Balanca tregon gjithmonë 50-50. Do më thënë, SPAK-u mund të ketë 50 plus 1% të drejtë. Pse? Ka burgosur dhe ka vënë nën hetim penal zëvendës kryeministra 2, jo 1. Do të thotë që qeveria Rama ka humbur moralin për të qeverisur. Mirë po, i jep një suport tani presidentit Trump dhe kjo ose ky lloj suporti duhet parë suport për Shqipërinë, suport për Ramën. Çfarë do të thotë kjo? Shkon presidencë. Më kupto edhe një herë, zoti Guri. Me ardhjen shkëlqesi kryeministri i thot zoti Edi Rama pres që të takohemi apo jo? A thot kështu ftesa? Po. Tani edhe me ftesën Rama luan me publikun. Mirë po, kjo ftesë në moment që Edi Rama, si bie të enjten do të jetë atje pas 2 ditësh, do të jetë në Davos. Çfarë do bëjë me Davosin presidenti Trump? Deri tani, a e kishte Davosin nën kontroll agjencia Soros? Më shiko të lutem. E kishte apo s'e kishte? Po. Pra ky tani agjenci Soros i ka thonë ti je vetëm një agjenci. Ti nuk bëre paqe, ti doshe të bëje globalizimin e liberalitetin pa kufi, kishe koncept krejt antifamilje, antinatyral. Unë vi si konservator natyral, bëhet fjalë për Donald Trumpin. Po edhe ne mbështetësit e tij tani, se ne kemi 11 vite që e mbështesim atë. Që në 2015 ne kemi thënë. Ju e dini besoj atë debatin tim me zonjën time. Thash është fitues, jo, thash Hillary Clinton. Mirë po, kur një femër kërkon Hillary Clintonin, shikon veten aty dhe do ta mbroj. Kurse unë shikoj veten tek Trump si biznesmen, si kryefamiljar, e ka ndërtu 3 familje, 3 familje. Ka rrit biznesin që i ka trashëgu babai i tij, gjyshi i tij, e ka rrit këtë biznes. Shiko ku e çon tani. E çon në 100 miliard dollar. Jam i bindur që do të jenë 104 shtete si fillimi jonë, ndoshta në Davos mund të jenë 60-70. Se do të marrin ka shtete që duan të marrin konsulenca. Rama s'ka hezitu për këtë. Do thosh po lavdron Ramën. Rama edhe nëse shkon në president, në çdo takim të variantit të për paqe, ai është atje. Le të bëjmë një krahasim për shikuesit tuaj. Unë jam anëtar i 5 konferencave ndërkombëtare nga viti 99. Ata më sjellin ftesën mua edhe sot, 30 e sa vite më sjellin mua ftesën. Nëse unë dua t'ja delegoj ftesën dikujt, po të vesh re tek ftesa brenda ka. Mund ta pranoni ju, po mund të sjellni të deleguarin tuaj. Ama nëse shkon një deleguar, rasti vjen Elisa Spiropali, ajo mbetet atje. Asaj i vjen ftesa pastaj, nuk të vjen më ftesa aty. Sa është një forum gjithëbotëror për paqe. Kështu e ka konceptuar ai. Biznesmenët janë të paparashikueshëm. Biznesmenët e kanë. Shiko, jemi në një tavolinë rrumbullake. Ju kujtohet kur ishim fëmijë luanim me gjysmën e tavolinës kështu, e bënim kryq. Edhe po të ishim katër lojtarë, e ndanim katër pjesë. Po të ishim tre, e ndanim tre pjesë. Secili nga ne kishte dëshirë që të merrte pjesën tuaj. Ja këtë për shembull, çka keni ju këtë shamin këtu? Ta marr unë. Mundësisht pa bërë pagesë. Rasti i Shqipërisë, se doli e tha ministra i Jashtëm që ne s'kemi detyrim pagesë. E, Elis, ki kujdes. Pagesën do ta bëjnë izraelianët për ne. Në këmbim të kujt? Të momentit. Shiko, hak pa la e gjak pa marr, jo vetëm tokën shqiptare që nuk ka, po në çdo vend nuk ka. Janë kthy mas 1948 vjetësh, janë kthyer atje izraelianët. Dhe ato kanë në mendje tani siç e ka njeriu. Zotni Guri, a keni dëshirë të ktheheni te kulla juaj e gjyshit tuaj? E njëjta gjë është. Pra, mundet, jo mundet, po nga burimet e mia të informacionit edhe pranë Ramës, kjo bisedë është bërë. Për të ardhur këtu 150.000 palestinez, a mund të jenë ato rezident të përhershëm këtu? Po tani romët ne nuk i kemi pas këtu, kanë ardhur. Mongolët nuk i kemi pas këtu. Ju kujtohet për një kryetar bashkie që unë i thash ti je mongol, apo jo? Është edhe një këtu djathtas nesh, këtu përpara muzeut, është një tjetër mongol. Ato i thon burri me burri kështu me fustanell. Jo, jo, ai është mongol, nga çall më sipër. Burri me fustanell ka takien e kanë në Lushnje, Fier, kjo zona, qylafin e kanë me antenë poshtë dhe sipër kemi plisin. Po e njëjta është. Nuk e kemi me katrore. Pastaj ti mund ta deformosh atë, siç e deformon Tirana. A është e deformuar me Tirana? Po patjetër se Tirana sot është 106 vjet kryeqytet dhe nuk mund të rri vetëm me variantin e Tiranës në llogoren e saj. Por në qoftë se bëhesh kryeqytet, do t'i marrësh të gjitha bashkëgrupimet të bashkëjetosh me to në paqe. Konsiderohet ftesë nominale, sepse ai mund të bënte zgjedhje tjetër, mund të ftonte presidentin e Republikës, mund të ftonte kryetarin e Kuvendit, sepse ne jemi Republikë parlamentare. Ai ka gjetur të ftojë kryeministrin Edi Rama. Për mendimin tim, e ka ftuar se e ka parë si një gentleman që do t'i përgjigje me pozitivitet ftesës, ani se Rama është në situatë të jashtëzakonshme me vartësit e tij, e kemi thënë këtu dhe s'duhet biem përsëritje, 11 ministra në hetime nëpër burgje, 11 sekretar të përgjithshëm të ministrive po ashtu, 11 bashkiak, domethënë ka tre skuadra Rama. Skuadrën A, skuadrën B, skuadrën C. Le të shpresojmë që Rama do të gjejë me këtë rast mundësinë e gjithë përfshirjes, sikurse është ftesa Donald Trump, nga kryekomunisti i Vietnamit deri ke demokratori, t'i gjejmë një emër të ri Ramës tash me këtë rast, deri te demokratori Edi Rama. Pra unë e shoh pozitive. A është kjo një paqe që vendoset mes Trump dhe Ramës? Biznesmenët falin. Në një emision televiziv, kur unë mora mandatin, thashë që do të jetë presidenti më i mirë për SHBA-t. Kështu po rezulton. Ani se demokracia, vota, Amerika është shtet i madh, 350 milion banorë, është bërë nga emigrantët. Por, çuditërisht vetë, biri një emigranti nuk pranon çështjet e emigracionit, që do të thotë, ai ka dëshirë të ruajë shtet kombet. Me sa duket, ai tashmë ka marrë dhe informacionin se gruaja e tij, e theksoj, e treta, gruaja e tij e tretë, i ka dhuruar atij një kënaqësi të madhe. Është princi baron e quaj unë. Pse? Se gruaja e Donald Trump, besoj e keni marrë vesh, që babai i saj është katolik në dijeninë time nga Gjakova. I ikur në Slloveni, do të thotë këtu jemi në gadishullin ilirik dhe unë e keni pa, e keni vu re që shpeshherë e drejtoj asaj, e drejtoj asaj kurorën tonë mbretërore, Gjergj Kastriotit. A i takon asaj, jo, jo, për t'i taku, i takon o Princ Lekës, ose këtij Lorës Kastriota, ose Edi Ramës. Po Edi Rama e humbi shansin e mbretit, duket do të vijë mbretëresha në Iliri. Pse? Është përjashtuar Serbia, Mali i Zi, Maqedonia, Kroacia, Sllovenia, Greqia, po e ka ftesën Greqia, dhe ka ftesë Greqia Ortodokse dhe Bullgaria Ortodokse. Do të thotë, gadishulli ilirik është pa Bullgarinë, po ta kapësh kështu, në post Romë, në Bizant, po ka 17 principatat, deri tek Gjin Bue Shpata që bie poshtë në Athinë. Do të thotë, ka menduar një gjë më të largët Donald Trump, është 79 vjeç. Ai mendon, nuk them si Churchilli, se Churchilli na ka bërë dëm ne, po në këtë rast unë mendoj që Donald Trump i bën nder Shqipërisë. Nuk ja bën nderin vetëm Edi Ramës, megjithëse theksoj, ftesa është nominale. Çfarë do thotë kjo për opozitën shqiptare në një kohë që opozita shqiptare gjithmonë e më shumë po fliste për një lloj goditje që mund t'i vinte zotit Rama nga Donald Trump? Shiko, goditjet nuk janë personale. Megjithëse Rama shpesh herë edhe në këtë egocentrizëm e ka marrë personale. Ajo është ftesë për Kryeministrin e Republikës së Shqipërisë. Ani se për mua, Kryeministri i Republikës së Shqipërisë është në tjetërsim mandatesh. Ç'do të thotë tjetërsim mandatesh përmes ligjit? 140.000 vota dhe tre partitë të reja, po t'i konsiderojmë kështu, kanë marrë vetëm 4 deputetë, në vend që të merrnin 14. Pra, i bie që 10 mandate, Rama ua ka grabitur këtyre për arsye të ligjit që favorizon cilën, Partinë Socialiste. Rama në këtë moment, për mu, duhet të heqë dorë nga të gjitha këto, duhet të merret me një gjithëpërfshirje, se dhe ftesa e përsëris është gjithëpërfshirëse. Duhet të shohë përtej mandatit të tij si kryeministër, duke shku drejt presidencës. E kam thënë e përsëris deri kur të ndodhi. Dhe me këtë ftesë të Trumpit i është hapur rruga për president Ramës. Pse presidenti është në hetim. S'mundet të majmë tani aty një zonjë keqardhja është i rëndë se e kupton, por duhet të dorëhiqet. Presidenti duhet të dorëhiqet. Atëherë hapet rruga për gjithëpërfshirje edhe me opozitën. Me cilën opozitë, do thuash ti? Për momentin, partia më e madhe administrative është Partia Demokratike, e thashë dhe atë ditë në tryezë. Por, një gjë duhet patur parasysh. Institucionet e këtij vendi i mbajti Partia Konservatore dhe me kosto të jashtëzakonshme deri brenda familjes. Zoti Gjuzi, ju ishit pjesë e tryezës që Sali Berisha bëri pak ditë më parë. Ju pamë jo shumë aktiv në atë tryezë, pse kështu? Kisha një këshillim për të qenë në tavolinë, po të vinit re përballë në dy krahët majtas djathtas doktorit me keqardhje. Unë i ndërrova emrin dikujt aty. Gjatë aq pak sekondave sa m'u lanë mu për të sekondave sa m'u lanë mu për të dialoguar. Akoma kishte njerëz Sorosit. S'mundet dot ne të rrimë në tryezë me policë portokallinë për të marrë, për të mbushur sheshin me protestues. Partia Demokratike, Sali Berisha e mbush sheshin pa soristët. Nëse do të vazhdojë me soristët, do të vazhdojë non grata të jetë aty. Unë dua t'ia heq non gratën. Se unë e kam thënë, e dua President Sali Berisha. Mirë, po tani ja ka marrë Donald Trumpi. Shiko, ka takimin e Davosit pas nesër. Në takimin e Davosit po vuri firmën Edi Rama aty. Çfarë ka pas firmës? Mund të jetë një pyetje tjetër. A do jetë Rama në Davos? A s'bëhet fjalë? S'bëhet fjalë. Ju kujtohet si kam thënë, Rama nuk e kalon oqeanin, po mund të gjejë zgjidhje të tjera. Shiko. Ne jena vend këtu në emisionin tuaj, unë e kam thënë, jemi vend asimilues, linguistik. Do të thotë, meqenëse ne jemi rrënjë e gjuhëve, është e vështirë të eliminohet gjuha shqipe. Le ta flasi greku me s, me sh, me si të doj. Le ta flasin viçat pa viç me viç si të duan. Ne kemi këtu 12 pakica linguistike, tani që flasim, po deshe t'i numëroj? Por këto, gjithë aty, te kombësia, shumica prej tyre thonë shqiptar. Romët, egjiptianët, a thonë shqiptar, kombësia. Hë? Grekët nuk e thonë, serbët nuk e thonë. Bullgarët e kanë. Edhe shqiptare, bëhet fjalë për pjesë, një pjesë të Klenjës në Dibër edhe një pjesë sipër në malësinë e zonës nga jeni jo prefektura Kukës. Që do të thotë, Rama ka lobuar për këtë ftesë, ma nxore sekretin tani me, edhe unë s'maj sekret me ty, Rama ka lobuar për Ramën, kanë lobuar izraelitët, kanë shkuar deri aty sa e kanë ditë ato çështjen e 1 miliard dollarëve që do të paguhen në këtë ftesë. Do paguhen. Po ja kanë marrë izraelitët përsipër Ramës, pagesën. Pse? Është biznes pastaj, se mund të shkojnë firma shqiptare të ndërtojnë, të rindërtojnë Gazën, ato që firmosën, ato do të rindërtojnë. Dhe këto 1 miliard mund të rikthehen edhe më shumë, mund shumëfish. Kjo është e para. E dyta, në dijeninë time, Rama ka pranuar që të ketë të vinë në Shqipëri rreth 100, 100, 150.000, ndoshta deri 200, nga emigracioni palestinez. A mund të jetë kjo me drejt rikthimi varianti i Kosovës? Mund të ndodhë edhe kjo. Pra, në momentin kontemporan Rama e ka pranuar këtë dhe s'mund të më thotë, a e do si të. E ndërroi mesazh para 4 ditësh, ha? Mos kujto se di. Okej, okej, shumë mirë, more ftesën, bravo. Je me fat. Je me fat, po kujdes me fatin. Është me fat më burrë, është me fat. Çfarë do ndodhte një në qoftë se s'do kishe marrë ftesën? Mund të kishte një acarim të opozitës, po opozita s'mund të funksionojë, kam thënë, edhe tek ju pa protokoll. Pra, nuk kam thënë vetëm tek ju. Do protokoll. Nëse ka një tryezë vendimmarrëse, tryeza duhet të shkojë përtej Partisë Demokratike, unë këtë ofertë ja bëra Ramës disa ditë më parë, edhe në një ekran tjetër. Duhet të ulet, se ja vjen ftesa tani. Okej, gjysma opozitës nuk e pranon. Mirë po ai tjetri thotë, kujdes se ke simbolin non grata. Unë i them simbolin non grata, po unë jam tavolinë me te, më sill prova fakte. Bëhet fjalë për Sali Berishën, ëh? Deri tani s'ka prova fakte. Më sill prova fakte. Pastaj ta abandonoj dhe unë. Por tek protesta pastaj, në qoftë se s'ka një tryezë partiake politike për të ardhmen e konservatorizmit në Shqipëri, Rama ka dëmtuar konservatorizmin. Ne kemi njoftuar zyrën ovale në lidhje me këtë. Mirë, po lëvizjet e mëdha globale janë më të vogla se sa lëvizjet e vogla konservatore, siç konsiderohet Shqipëria. Por një gjë është shumë e rëndësishme. Rama me Melonin, a është konservatore? Rama me Orban, a është konservator? Rama me Erdogan, a është konservator? Kë ka tjetër? Rama me këtë Benjamin Netanyahu, i ka marrë përsipër për të them, 1 miliard dollarë dhe pagu Izraeli për këtë punë. 1 miliard për të qenë ne vendimmarrës aty, tani s'duhet harru kjo, ne e kemi majtë këtu një grup izraelitësh, domethënë, jo të vogël, në kushtet e, e, e tiranisë Rajhut. Këto s'harrohen dhe nderet që bën në raste të veçanta, ftesa Trump i bën nder shqiptarëve dhe Shqipërisë, normalisht i bën nder dhe Edi Ramës. Edi Rama këtë ftesë që thot unë jam i ekzaltuar, si tha, ë jam kështu e jam ashtu e do thush po shiko se ai e ka fyer dikur. Është kërkesë falje. A do shkosh të firmosësh atje? Është kërkesë falje, Rama nuk është ateist, nuk shkon të falet në kishë, në xhami. Atëherë ku do falet? Ke presidenti Donald Trump, s'ka shans tjetër. Më thuaj, ka një shans tjetër. Te Macroni. Macroni vuri dhe syza. Do më thonë që, shiko, se po të shoh me lup. Nuk është e kështu rraje kjo çështje, se mund të thotë dikush që mos i fut në grusht. Do më thonë, ja, nuk është ashtu. Macroni është varianti De Gaullit. Tani kështu, pastaj ashtu, mirë po të fut protestat në Francë, pastaj edhe e pëson si De Gaulli. Dhe s'kuptonte gjenerali që po ikte prej protestave. Pra, në variantin europian, Rama i ka ezauruar të gjitha. I ka thirrë këtu, i ka bë bisedë, i ka thënë duhet me bë një grup ushtarak. Si, i ka thënë Rama, ore unë kam kundërshtar Ramën. Kam kundërshtar ideologjik. Pa ai ka ardhur në variantin ku? Në variantin konservator. Apo shkon te konservatori Donald Trump. I bje që do të bësh si ai, se ndryshe mos firmos. Jam gabim? Nga ateist, liberal, se komunist nuk ka qenë Rama. Radikalist. Se ai ka thënë për babën e vet ta varë në shtyllë telefonit, apo jo? 200 komunistët të parët, po të parët ka qenë baba vet. Tani, baba im nuk ka qenë, po unë, edhe po të kishte qenë, nuk do ta kisha varë, nuk varet baba. Rrihet urtë, të riqesh, skalioni dytë, Rama s'është tërheq, ka tregu egocentrizëm, edhe ka arrit të marrë ftesën, që them edhe herë, nuk them si këta tjerët, unë, ftesa është vetëm për Shqipërinë. Jo, jo, është e individit. E përsëris, ka tre individ në Shqipëri që mundet t'i adresojë ftesa. Sa vite ka Tirana pa luftë civile? Sa ka? S'erdhi lufta civile në Tiranë. E na lumë ne. Dolëm ne, disa kështu, disa ashtu, nuk ka rëndësi shumë. E na lumë ne, nuk lamë ne të digjet televizioni, e do. Ta lutem ke televizioni, se ke marrë ftesën Trump, ha? Si thu? Me që jemi këtu te televizioni, në fakt ka pasur një propozim të zotit Rama që RTSH të mbyllet. Kemi thënë përsëris, unë kam qenë kryetar i Komisionit Ndërtimit Zhvillimit Urban në Këshillin Bashkiak Tiranë. Rama është kryeministri 33 dhe ai ka dëshirë që të lejë 33 kulla në Tiranë si simbol i 33 i kryeministrave shqiptarë. Në fakt, kryeministri shqiptar nuk janë 33, janë 37, vetëm 5 nga këta s'kanë shku në burg ose s'janë vra. Të tjerët o kanë shku në burg o në arrati janë vra. Rama i ka shpëtu kësaj. Për televizionin, nëse do të ndërtoj kullë brenda televizionit, nëse do ndërtoj kullë brenda televizionit, edhe ai, nëse është kryeministër, ai do ta ndërtojë. Unë them që të mos e lëvizit siç bëri me teatrin kombëtar. Shiko ku vjen tani, vjen në aristokraci. Po çfarë aristokracie do t'i tregoj dikujt që vjen nga historiku televiziv, se ju jeni pjesë e medias. Ju keni vënë një gur themeli në këtë VIP magazin, apo jo? Të vi dikush ta prishi VIP magazinën, si ju vjen ju? Nuk ju vjen mirë. Nuk është aristokraci, është revolucion. Me revolucion kemi arrit ke hajnia deri ke ça ishte ajo në Parlament Europian. Se s'du t'i them emra. Tani, të kthesh burokracinë në hajni, nuk shkon. Nuk shkon. Nuk mendoj që Edi Rama ka nevojë tani për një hajni të madhe. Zoti Gjuzi ka pasur një njoftim të Prokurorisë së Përgjithshme, e cila deklaron që ka mbyllur verifikimin për gjyqtaren Irena Gjoka, e cila rezulton se ka falsifikuar vizën për Greqi dhe rezulton e dënuar. Çfarë do thotë kjo? Sistemi i drejtësisë, e kemi thënë, shteti i së drejtës, Ka katër shtylla. Ka zgjedhjet e lira, pra ka parlamentin, ka qeverinë që del nga parlamenti, ka drejtësinë e cila miratohet në parlament. Apo jo. Shtylla e katërt kush është? Gazetaria. E folura. Fjala ishte e para, apo jo, që filloi të vendosë rregullat. Këto nuk duhen cënuar. Zonja në fjalë ka cënuar sistemin e drejtësisë. Dhe do të ndodhet përpara drejtësisë. Vetëm largimi që do t'ja bëjnë asaj patjetër nga sistemi i drejtësisë, a mjafton që ajo vlera e saj të jetë? Nuk mundet një gjyqtar. Për shans e përsëris, djali im studion për jurisprudencë. Unë i bëj ftesë edhe nga këtu. Gjithë jetën e tij të ketë paritet të drejtën. Shtetin e drejtë, me votë të lirë, të barabartë, me standard. Tani, standard europian, standard amerikan, kjo në demokraci është oscilacion, është fleksibile. Pra, herë vjen si demokraci e kulluar, herë vjen si demokraci që unë t'i rrëmbej me ligj 10 deputet edhe i bëj 84 se duhen me u bo patjetër me ndryshu e me bo reforma. Pra i bie që Edi Rama mendoj, mendoj unë tani, Edi Rama nga momenti që ka pranu ftesën, nuk është më Edi Rama i 13 viteve pushtet. Nuk duhet të jetë më ashtu. Dhe që të mos jetë ashtu, nuk duhet të lejë opozitën në shesh, po duhet të thotë, hajde këtu, po, çfarë do bëjmë tani se erdhi ftesa një njeriu që ka dhe 3 vite pushtet, e di ç'të bën për 3 vjet ai në pushtet apo? Serbia është pak. Athina është pak. U dogj Athina, tha dikush, do dalim të djegim Tiranën. I them këtyre njerëzve të shkojnë andej nga kanë ardhur. Se në Athinë u dogj flamuri amerikan. Me këtë rast mund të ketë dikush ose dikën që mund të acarohet. Dhe ne nuk duam të djegim flamurin amerikan. Se ne kemi 5 president që e kanë mbrojtur Shqipërinë. Woodrow Wilson, Richard Nixon, Bill Clinton, George Bush dhe më i fundmi është ka pru ftesën. Ta ka pru zyrtare. I drejtohet Republikës Shqipërisë, thotë, kryeministrit shkëlqesisë tij, thotë kështu apo s'thotë? Kur unë përdora fjalët shkëlqesi kryeministër në parlament, çfarë tregoj unë atje? Aristokraci pra. Jena në parlament, bo rrëmujë në parlament. Hedh molotov në shesh. Ja. Por Rama, mas takimit, mas ftesës, tani më tani duhet ta fillojë nesër. A ka mundësi nesër Rama që të ketë legjitimitet? Rama të bëjë ftesën. Vjen PD-ja, s'vjen PD-ja, vjen republikanët, vjen konservatorët, ç'i duhet aty më? Ai thotë, i nderuar zoti kryetar i Partisë Kombëtare Konservatore Kujtim Gjuzi, si parti parlamentare jeni ftuar në tryezën tonë. Kush është ky? Taulanti kërkon motër ky, atje te kulla. Që thot, ne i bëjmë reformat vetë. Kush është ky? Cilën reformë bën vetë? E 25 vjet parlamenti. Do japësh llogari. Kam të dhëna për ty që ke gisht te kulla zambak jeshil. Taulant, mos harro ça më ke thënë. Mirë se erdhe, do qeverisim bashkë. Kam thënë jo, s'kam punë me ty. Për aq kohë sa kishim informacione, Toyota Yaris, se që janë këto, se këto janë stërthënë këto. Edhe i ka gjykata. A më pyetët për çështjen e gjykatave? SPAK ka mbështetjen e Partisë Kombëtare Konservatore 50 plus 1% deri 77%. Kur të pastrohet grupi SPAK nga sigurimi i shtetit, nga hetuesit e diktaturës, atëherë mund ta çojë edhe 100%. Pse? E para në çdo vend është drejtësia. Pa drejtësi nuk ka shtet të së drejtës. Ndodh ajo pastaj që marr 10 deputet të jap 5, më jep kështu, të jap ashtu. Nuk mendoj se Edi Rama është në fazë më. Unë mendoj që Edi Rama sot ka marrë dhe leksionin amerikan, gjithëpërfshirje botërore bën Donald Trump, e bën apo s'e bën? Edi Ramës i mbetet bëjë gjithëpërfshirje ku? Në Republikën e Shqipërisë, se këtë drejton ai. Se liderin global nuk e ka më, se e ka Donald Trump, apo jo? Nëse do të hyjë ke 11 liderat global, po themi kështu, se më duket se aq do ta bëjë ekipin ai me 11. Me 11 që do kenë, si tha, 50 plus 1, domethënë 6 me 5. Nuk e tha do kenë veton. Shiko çfarë aristokracie, Donald Trump, shiko, ku shkon. Pse, mendon si një biznesmen që e do botën të qetë. Dhe thash, kemi thënë në një emision tjetër televiziv, Donald Trump është më i miri pse është tregtar. Shiko Guri, më lejo ta shtjelloj pak këtë. I ke shkuar e ke izoluar Meksik drog, apo jo? Meksik emigrant. Panama, Nicaragua, Paraguay, Venezuela, Kolumbi, e mbyt me drogë. Në një pallat që mund të jetoni ju, të gjenë gjithë të jenë drogmen, e të millin drogë, a i vjera drogë gjithë pallatet apo si vjen? Do thotë e shkatron Amerikën. Ai atëherë shpërthen. Çfarë thot? Kështu do të bëni ju? Po, nuk doni paqe ju? Po. Nuk doni të më jepni atë titullin mu për paqe, i takon më, i takon. Ashtu thot po. Doni luftë, ë? Po. Grolanda e para. Dhe Grolanda është tavolinë. Imagjinohet ti grupit Trump, atje 104, po 60, ma merr mendja mu 60, 65 mund të shkoj. Herën e parë, takimi i parë. Po shkoj 65, 65 miliard dollar në tavolinë. Në tavolinë më, as i llogari tjetër. Me herë 20 miliard dollar se ky mund të quhet fondacioni Trump. Dhe do ta lë trashëgimin e tham pak më parë. Pra lideri nuk mendon për vete, mendon për brezat që vinë. Kush është brezi që vjen? Djali vet, Baron Trump. Ju besoj se për fëmijët tuaj rrezikoni maksimalisht jetën tuaj, që ata të jetojnë mirë, sikurse edhe unë. Është kështu? Rrugës mund të ketë probleme, siç ka pas Donald Trump, po ka ngritur e theksoj tre familje. E di ç'do të thotë ngresh tre familje apo? Dikush se ka provu, nuk e di ç'do të thotë, se mund të ketë pas shansin që ka qenë akordancë 50-50 të dy palët. Po ne që s'kemi pas akordanca, ndonjëherë kemi nervozitet ne, dhe po ta vini re, Trumpin ka nervozitet, moment caktuara, kur nuk i shkon linja, siç e mendon ai, ai thotë, unë bi trupat ushtarake. Kush janë ata që e mbajnë dot Groenlandën, nëse ai fut trupat amerikane? Ai s'pyet për Irakun, 90 milion banorë, që ka kështu, që i thonë, resurse bërthamore. Ai s'pyet për Kim Jong-un. Shiko sa aventur, ja aventurier, aventur të shkosh te Kim Jong-u, ta takosh dhe të thush, shiko, po më shtype butonin e di ç'të bëj apo? Ha më ku është Kim Jong-u sot? Putin, hajde pak këtu ti? Okej, nuk do flasim aty ku jam unë, nuk do vish në SHBA, se do gjejmë një vend ndërmjetës, a e mori në Alaska? E mori apo s'e mori? Putin tha është europian, ore, zgjidheni problemin, more, o burokrat europian, o dembel, o të korruptuar të Europës. Prandaj kanë dhënë deklarata herë pas here, jam kundër Europës. Në konceptin e burokracisë, se unë jam europian vetë, jam më europian se ju. Ça janë këto ulua e këto sorist komunistët? Deshët të na shkatërrojnë familjen? Stop i tha. Burrat do luftojnë me burrat, gratë do bëjnë sport me gratë. Pik, kjo Donald Trump. Këtë do të bëjë Edi Rama. Shumë mirë ka bërë që e ka pranu ftesën. Zoti Gjuzi du të kaloj pak në Kosovë, ku Albin Kurti pritet të qeverisë Kosovën dhe për 4 vitet e ardhshme. Çfarë do thotë kjo për kosovarët dhe për vetë, po themi, shtetin e Kosovës? Albin Kurti, unë e kam përgëzuar kur fitoi zgjedhjet, në shkurt. E gjithë lëvizja që bëri është lëvizje, si i thoni ju, fake, lëvizje mashtrim, se kërkon të rrisë në mënyrë artificiale me zgjedhjet që bëri duke ardhë 200.000 votues nga emigracioni që s'e kanë idenë që ndodhë në Kosovë. Sot një vit, vjen data 8 tani, 8 a 9, ka që qeverisë kryeministri në detyrë. Edhe një 5-6 muaj ka marrë përpara, ka marrë një vit e gjysëm, dy gati kryeministri në detyrë. Kryeministri në detyrë do të thotë s'ke fonde. Tani thot nuk e zgjedh dot presidentin, i ka 57 apo jo? Mandatet. Ka marrë 7. Ne ka rrëmby Edi Rama ne konservatorëve këtu. 71.550 vota Edi Rama, sot në tavolinë me kryekonservatorin e botës, i cili është njeriu jonë. E tham, jo vetëm nga origjina gruas, se këto tjerë le të merren historian, se nga e ka origjinën e gjermanike. Raca ariane është e. Jemi ke Albin Kurti. Shaka me Republikën e Kosovës është bërë me gjak, më është bërë me gjak, më. Po si më është shaka, më? Ha se të ndihmon populli, ha? E more gjë ftesën, Albin? Se mund të jesh edhe ti në Davos, se është Bullgaria apo jo. Mund të jesh edhe Albini. Por zgjedhur Tirana. Zgjedhur Tirana, ka pas shansin dhe fatin Edi Rama, normalisht ka qëndruar aty me i thamë se s'duhet të bim përsëritje. Mos mor Albin. Mos. Qeveri gjithëpërfshirëse në Republikën e Kosovës, mos bëj shaka. Mos bëj shaka Albin. Tani, për çështjen e presidentes, kanë dhënë edhe personalitete shqiptare në Amerikë, edhe shkëlqesia e tij Donald Trump në dijeninë time ka pasur 5 deri në 6 takime, takime bilaterale, domethënë takime dypalçe. S'është pak. Vëmendje e jashtëzakonshme. Ftesa është vëmendje e jashtëzakonshme, se ke ftesa do të rrimë, se kjo është kryesorja. Albin, të kanë nxjerrë në një rast tjetër, fotot me presidentin serb. Mos më bëj të nxjerr edhe ke VIP magazin, se pastaj te VIP magazin nuk dihet se kush të shikon. Zoti Gjuzi, si u duket tentativa e Trumpit që të marrë uh, Grenlandën? Unë mendoj që mbretëria e Danimarkës do të gjejë hapësira diplomatike, ekonomike, për mos të shkuar ke diplomacia e forcës. Pra, diplomacia është burokratike, me ardhjen e Trump është bërë ekonomike, Po për fat, SHBA-t janë udhëheqësit kryesorë të sferës perëndimore dhe nuk mundet e thamë para disa minutash të rrethosh nga gjithë krahët familjet amerikane. Se këtu ka dalë një konservator që është i palëvizshëm, i paparashikueshëm. Duhet të dalë nga loja kryeministrja, ministri i jashtëm, për mua duhet mbretëresha, mbreti, çfarë kanë ato atje. Vetëm mbreti me presidentin mund ta zgjidhin së bashku çështjen e Grenlandës. Por, të ngjiten kinezët deri në Grenland, unë e di që nuk kanë kufi kinezët me Grenlandën. Nuk e di. Do thoni ju, po, kanë shku amerikanët në Tajvan. Më vjen keq, është në det. Do thoni ju, po, ky është ishull në det. Po, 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 është ishull mbretëror ai. Është gati 800 e sa vjet. A 1000, më duket, jo, deri në 700, 1200 më duket, 1287. E, e kanë marrë në një juridiksion. Pra, nuk mund të kthehet sipas mendimit tim Grenlanda në shteti 51 i Amerikës, se po të jetë ashtu shkojmë Davos ne, firmos Edi Rama atje, bëhemi ne të 51-tët. Jo, nuk është për këtë, ma mendoj, por është për diplomacinë ekonomike dhe diplomacinë e forcës. Ça do të thotë diplomacia e forcës? Që amerikanët atje duhet të kenë të drejtën e kontrollit më të madh përmes sistemit të forcës. Kush është sistemi i forcës? Po US Air Force, gjë tjetër s'mund të jetë. Edhe t'i lesh pa, pa shfrytëzuar resurset që ka ishulli, ju kujtohet një herë kam thënë në emisionin tuaj për ishullin Sazanit, nëse ju kujtohet. Shiko, nuk e di, e keni lexuar aventurat e Tom Sawyer? Kush e ka lexuar? Bravo. Unë mendoja se aventura vinte deri te ishulli i Sazanit, mirëpo pastaj doli ishulli i madh britanik, apo jo. Kur rritesh e kupton që ishulli bëhet fjalë për, për Britaninë. A kanë pas britanikët ishullin e Sazanit dikur? A kanë pas francezët? A kanë pas grekët? A kanë pas italianët? Kush e ka sot? A kemi ne? Do të thotë, këto janë lëvizje, siç thamë ne, e ndajmë këtë pjesë, katër pjesë. Tani, ne pse ta ndajmë katër pjesë? Donald Trump thotë, do ta ndajmë dy pjesë. Hemisfera perëndimore dhe ajo lindore. Nuk dua, thotë ai, të na mbys kinezëria që bërë presion Rama. Ia mbuloi presionin, se ftesa e mbulon presionin, apo jo? Si the tha, pikë mjalti, po. Hajde këtu. Rama u kundërpërgjigj, në mënyrë ekselente. Ore, sa të dush mund të është kryeministri i gjithë. Unë nuk e votoj atë. Nuk e kam votu për mbret. Me 105, vota ime, ja i ka pas 104 më zotni parlament. Vota ime 105 e çoi mrat atë. Ka ardhur Taulant Balla. Taulant, më hoj që ka ardhur, më ke thënë aty në tavolinë, ke unë. Ke ardhur aty apo? Ke thënë ç'a të bëjmë. Ka thënë ikër, s'merrem vesh me ty. Këtu ka një njeri që është Edi Rama. Ose kam thënë për Gramoz Ruçin. Është kryetar kuvendi. Merrem vesh me ty. Në atë kohë ishte president Guri Ilir Meta. Ha? Me Ilir Metën kush ishte konflikti? Ishte konflikti që kishte marrëveshje të dyshimta me 1 prillin në Shkodër. Pse i kërkojnë llogari Edi Ramës tash të gjithë? Ta ka pru Ilir Meta aty, Edi Ramën, peshqesh. Ha më Ilir, se je atje na dëgjon. U bëri vite 3 muaj, më vje keq që je atje. Po kur unë thosha që mos se je tu lujt gabim. Thosha kush është ky Kujtim Gjuzi, ha? Ha mase. Po Kujtimi më i madh, ka eksperiencë më shumë. Është kryetar i subjekt konservator. Shiko, kjo shishja është e vogël. Mund të jetë dhe damixhan, po këtu s'ka raki. Ka ujë. Jena në mes Tiranës. S'po i bëj reklamën tani, se ku jemi. Jena në mes Tiranës. Tirana vendos sot për gjithë rajonin. Athina vendos sot për gjithë rajonin dhe Sofja vendos sot për gjithë rajonin e Ilirikës. Sakrum. Hë më Ilir, se ke dhe emrin Ilir, dreqi, ta gëzosh. Shiko ku je tani. Ej, gjyqtar, ose mani më në burg tani, president, kryeministër, kryetar kuvendi, boll. Boll, i mori burgun tani, e mori leksionin. Ky leksioni, nëse Rama nuk i përgjigjet këtij leksioni, që ja them sot te ju, për qeveri gjithëpërfshirëse, e gjitha mund të shkojë firma bosh, mund të shkojë dëm. Nuk paguan Izraeli parat, a del apo s'del, mas 3 vjetësh. Mirë, por Rama ka i gjë që e ka në mendje. Ta zbulojmë këtë, ta theme? Shiko, Rama, ca i kanë thënë është 2 hapa para, se hapat i ka të gjate. Ca i kanë thënë 20 hapa para. Jo, Rama është 20 hapa mbrapa. Kur shikon dikë që ikën përpara, do të arrijë atë. Prandaj dhe në lojën e tij luante vetëm 4 minuta për të bërë atë që bënte dhe zhdukej. Loja, lojë, basketbol. Këtu kemi qenë. Pra, çfarë duhet të bëjë? Duhet t'i përmbledhë të gjithë. Or Sali Berisha është non grata. T'i bëjë tavolinën. T'i çojë ftesën. Vjen, s'vjen Sali Berisha aty, e drejtë Sali Berisha. Është e drejtë e Partisë Demokratike. Yuri Kim ka thonë Partia Demokratike do haj bar. Ka thonë kështu? Yuri Kim ka 3 vjet që ka ikë. Partia Demokratike është në opozitë. Bar nuk han, se ne kemi ndërtu tregun. Këtë treg të vogël që kemi ndërtu në Shqipëri, Donald Trump do ta ndërtojë bashkë me Edi Ramën, që mund të quhet tregu i Europës juglindore. I ka bërë ftesë Putinit. Guri nuk du të bëj të mençurin, se ne tiranësit jemi të mençur, sa të jemi në rregull, mos me dal lakuriq. Lakuriq nate. Po tani ju keni arshiv, Guri. A kam thënë këtu që rusët janë europianë, këtu, këtu, Guri, të lutem. Kam thënë në emision tënd apo? E, ky, anti-Ukrainës kë. Ore, në qoftë se zonat atje janë të banuara me shqiptarë, si në Medvegjë, si në Çamëri, të lutem shumë. Të lutem shumë. Kemi një president me kufi të ridimensionuar mbi bazën e konceptit shtet komb. Nuk kam çfarë them më tepër për ju. Zoti Gjuzi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit ju.